Çuna gjithë bashkë, çuna gjithë bashkë, gjithë bashkë. No, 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 nuk jami, nuk jami. Gjithë bashkë, na like edhe share. Çuna gjithë bashkë, çuna gjithë bashkë, o çuna. Kush ja gjujtje me ja rujt zotin nonën, babën, vllën, motrën, o zot. O është ma bot zemrën marrë sot mër vlla. O hera të rujt zoti Mark. O një, respekte. Kush ja gjujtje? Po, nuk jami, o amore, nuk jami. Nuk jami jo live, nuk jami telefon. Okej, për favore, nuk jami, please, no call. I am live. Kush ja gjujti më ja rujt zoti nonën? A vjen ja gjujti? Një kërkoj falje mërë çuna. Hay una chica que lo está llamando en live. Calidad porque todo el público de él es así. Dice uno, pero ahí debe uno que O, controla. kërë nga Allah. O çuna, hajde gjithë bashkë, o çuna, hajde rujt zoti familjen, o çuna. Çuna gjithë bashkë. Kush ja gjujti më edhe sa pikë gelen, o çuna. Edhe sa pikë gelen. Edhe sa pikë, o çuna. Edhe sa pikë, janë. Pelean, pelean. Es como que se altera mucho. Hajde o çuna, edhe sa pikë duan. Edhe 7000, ha? O çuna, edhe 7000 pikë, o çuna, edhe 7000 pikë ju rujt zoti familjen. Edhe 7000 duan. Hajde më t'ja gjuj për 2 minuta, a ma net o çuna, të bëjnë dënimit, të bëjnë llap në pjellë njëna tjetrës. Hajde o çuna, çuna, gjithë bashkë, edhe 7000 pikë. Edhe 7000 pikë ju rujt zoti familjen, a mon, hajde se i plotësum. Ma plotësoni më dëshirën. Nuk kërkoj falje, më nuk bëj më gabime, vlla. Nuk bëj më gabime, do sillem mirë, do jem njeriu më shembullor i rrjeteve sociale. Nuk do shaj më, s'do përtas, do sillem mirë, nuk pështyj më njerëz, nuk rrem më me kanë. Jo premtoj më, jo jep llafin. Qofse ju dal nga llafi keni më shajt. A jeni gati çuna? Gjunja çuna, gjunja gjithë bashkë, o agon të rujt zoti. Gjunja marrë burrë dhe e sa pikë ishin 7000 pikë. Edhe 7000 pikë çuna, 7000 pikë. E jema u qifsha rëp, mos ta gjuni ju femnat lulës, ju qiva rëp. Mos ta gjuni lulës, ju qiva motrat. U qifsha rracat, me adresa femnash, ju qifsha rëp. Edhe 4000 thot njoni, edhe 4000 pikë o çuna, një minut kohë kena. 5000 po thuj se. Mos gjuni më mi u vdek më dhe do bëj moderator, sa të vini me adresa pa blok t'ju qi rëp. Do t'ju lepa ju më blek, të t'ju qi rëp. Me shkuj rëp qime, me adresa femnash. U qifsha rëp. Hajde o çuna, çuna gjithë bashkë o çuna, dhe 4000 pikë duhen. Edhe 4000 pikë o çuna e rujt zoti familjen. O Albert, ta rujt zoti nonën më vlla, gjuja ne më, ju rujt zoti familjen që keni gjujta ne. Hajde më mos lodhe më, nuk kap ta katër. Nuk e di çka kam o vlla, duket jam i smut. Do mu ushtru në spital, ja, jam keq me anën mendore vlla. Më jep dhimbje kryet jo vlla, nuk e di pse më dhem kryet, nuk e di. Thoj se kur them kryet, më duket thoj se ke men. Unë se di o vlla çka kam, o vlla, më dhem kryet shpesh këtu, nuk e di çka kam, duket kam smunje. Ju rrit zoti familjen o zot. Nuk e di po vdek, amanet e keni TikTokun. Amanet e keni TikTokun, mos jep një famë lloj robi o vlla, se s'u ka respektu, vetëm unë jam i vetmi. Unë jam i vetmi që ju kam respektu. A jeni gati më t'ja plotësojmë 4000 pikë, na la si legend, na la si ordiner. Si ordiner më vlla. Si ordiner për 4000 pikë më vlla, pse s'vlekëm ja shif sharë ton. Pse nuk vlej më burr? How much people? Ik bas na çaj karin, 4000. 20,000. Where are you from? Portugal. Ah, Portugal, respect. bro. Respect. You from Spain or Portugal? I was born here. Okay, respect, respect, brother, respect. Nëse që kanë nga këto rëpshimat, se që është i pështu, që është e ushqim. Respect, brother. Respect, see you, see you. Love you. Halo çuna, like edhe share, like edhe share. Like edhe share çuna. Halo çuna, gjithë ba, qa merri like me rëpshima, me të s'kan as kart banke. O çuna, 4000 pikë më donë, bur. 4000 pikë më, bur, si s'ju kapi sedra, më vlla. Asa sa rroku shkarin. A jena gati çuna? Qa kanë me bo këto anoku, kanë me bo llap në pjellë njëna tjetrës. Kishin hall mërë të shkretët, ndregun frigiferin e kishin bosh. Asaj që na tha, thot, na tha, na fut na bëjnë dënim, jena dy motra, tha, s'kena qa me hongër. I thash, okej, thash. Do gjujnë, thëm, 35.000 pikë, i thash, bëni dënimin me bo llap në pjellë njëna tjetrës. Gjinar, gjinarëp. Gjina mërë e bëjnë për i hallit më i rujtë zoti familjen këtynve. Gjina mërë janë pikë hallit. Janë bo 44, po me herë dysh. Dhe thot ke si gjina, thot. Po gjunja 5.000 po, në t'ja plotësojmë 35.000 që një arujtë zoti familjen. 5.000 pikë janë mërë quna. 5.000 pikë, jeni 12.000 vetë. Që se keni mundësi, kaj lule, kaj zemër, kaj karë, që do një, vetëm gjuni në i gja. Ju rritë zoti familjen, i kësu qiva rëp, ju qiva motot, ju që keni adresa femna, ju qiva rëp. I ka qofë si një femne, u kam qipë, mos gjuni më lulës, ju qiva racën. Se gjuni lule për famë. O çuna, gjithë bashkë, Amela e ka korin që kajsh. Ja kështë nxërë një shoku tem, i, tha, i ka me vrap, tha. O çuna, sa, mos gjujt tren, o vlla, ku gjujti tren? Mos gjuni gjë këtu, o çuna, si shit motrën e burr. O, no, name, o, no, name, po gjuja ma i trenën e mërë, vlla. Niko Gërmazi, mos kam takat morë. O çuna, nuk kam takat. ¿De quién es dueño de una dulcería? Po, more, cuento gifto, cuento. Po ta pyesim. Si rina jo mrapa? Faltan 4K. Faltan 4. Ka thot Fanta. Faltan 4. Ja po Coca-Cola, Kari Kari. Qa thot kjo? Qa Fanta thot ere? Ay, van 31. Van 31. Van 31. Janë po thot dy se ca ke. O kar, po janë po me herë dysh o rrët kari, me herë tresh. Qa thot o vlla? Edhe 4 ke. E, ankoros 4. Mas, 4. Pa, 4.000 pikë o çuna. 4.000 pikë, hajde u rritë zoti familjen o çuna. 4.000 pikë janë. 4.000 pikë, mora Mitrovica, që më mra, e shefer, vlla. A e shefer, vlla, si na gjynë Shqipët e Kosovës, jo thoni se du Kosovën, na e shef me ja u rritë zoti familjen. Hero, të rritë zoti, a sa Shqipët e Kosovës janë se gjynë qëtore. Se nuk dallon se kush janë. Halo çuna gjithë bashkë. O ju qifsha rëp juve që gjuni me këta adresa femna, ju qifsha rëp. Ju qifsha fëmijët, ju qifsha mbesat.